Mirëmbrëma shikues të nderuar, po qëndroni me lajmet këtu në televizion e Bujanovësit me mua Semra Salije. Në fillim të edicionit të ndjekim njëherë titujt kryesor për ditën e sotme. Pritet të punsohen 400 mjek të rinë në teritorin e Serbisë. Mbrëmjen e kaluar në repartin e ndihmës së shpejt në Bujanovs kanë marrë ndihmë mjekësore tre anëtarë të familjes për shkak dhunës në familje që është shkaktuar. Në të njëjtën kohë nga qendra e pranimit të migrantëve është transferuar një grua për në stacionin psikiatrik në Toponiz, kështu kanë raportuar nga shtëpia e shëndetit në Bujanovs. Gjatë mbrëmjes kaluar në repartin e ndihmës së shpejtë në Bujanovce pas një incidenti dhunës në familje, shërbimi ndihmës së shpejtë i ka ofruar ndihmë tre anëtarëve të një familje rome, përderisa një grua nga qendra e pranimit të migrantëve është transferuar për në stacionin psikiatrik në Toponic. Në rastin e dhunës në familje ka patur lëndime të leta trupore, të cilat i kemi sanuar, por pasojë të veçanta nga situatat të tilla janë të traumave psikologjike, ka thënë mjeku kujdestare Bejtulla Jeti. Sipas tij, pacientët kronik të mushkrive dhe të zemrës, si dhe ata me hipertension, edhe gjatë natës së mbrëmshme kanë qenë më të theksuar në shërbimin e ndihmës së shpejtë. Përveç këtyre pacienteve, jemi kujdesur edhe për një numër të pacienteve me simptomat e infekcionit, ndërsa për në spitalin e Vranjes, për shkak të dhimbjeve të mëdha është transferuar një grua shtatzën, ka thënë mjeku Ajeti. Ai gjithashtu ka theksuar se qytetarët vazhdojnë me zakonet të këqija për të kërkuar ndihmën e mjekëve në repartin e ndihmës së shpejtë, pa raste të cilat nuk janë urgjente. Po shpenzojmë burime për rastet që nuk plotësojnë asnjë kriter për të konsideruar si urgjent. Në vend që fëmijët i dërgojnë tek pediatri, prindërit i sjellin atë në ambulantën tonë për shkak të ftohjeve të zakonshme. Edhe qytetarët e moshuar nuk janë imun në abuzimin e këtyre çështjeve, kështu që marrin thirrje për ndërhyrje për shkak të kokdhëmbjeve, diarez dhe gjendjeve të ngjashme, ka thënë mjeku Ajeti. Qeveria e Republikës së Serbisë së bashku me Ministrinë e Shëndetësisë do të marrë një aksion për punësimin e 400 punëtorëve të ri mjekësor me arsim të mesëm. Qëllimi është të mundësohet punësim nxënësve më të suksesshëm në tre profilet mjekësore: teknik, pediatrik, gjinekolog edhe infermier obstetrike. Qeveria Republikës së Serbisë dhe Ministria e Shëndetësisë janë duke planifikuar për të filluar aksionin për punësimin e 400 punëtorëve të ri mjekësor me arsim të mesëm në institucionet shëndetësore të Republikës së Serbisë. Plani është për të mundësuar punësimin e nxënësve më të suksesshëm tre profileve të shkollave të mesme mjekësore: infermer teknik, infermer pediatrik, gjinekolog dhe infermier obstetrik. Në 4 vitet e fundit, në përputhje me planet e stafit të institucioneve të kujdesit shëndetësor dhe planit financiar të fondit të Republikës për sigurim shëndetësor. Kjo thirrje vlen vetëm për kandidatët që kanë përfunduar shkollën e mesme mjekësore në vitet shkollore 2014-2015, 2015-2016, 2016-2017 dhe 2017-2018. Prioritet për punësimin e këtyre do të jepet kandidatëve që kanë përfunduar arsimin e tyre më të suksesshëm. Për të shqyrtuar kërkesën është e nevojshme që kandidati të ketë dëshmi për provim profesional të kaluar. Kandidatët që nuk plotësojnë këto kushte nuk do të kontaktohen. Të drejtë për aplikim kanë kandidatët që kanë përfunduar shkollat e mesme mjekësore në territorin e Republikës së Serbisë dhe të cilat nuk janë të punësuar në fushën e kësaj lëmie për një kohë të pacaktuar. Aplikimi i kandidatëve dhe ftesa atyre do të bëhet ekskluzivisht me mjetet elektronike. Ato mund të dërgojnë një email adresë në informacionet të sakta deri të premten me datë 31 maj 2019. Aplikacione që nuk dorëzohen me kohë dhe që nuk përmbajnë gjithë informacionet e nevojshme dhe formën, si dhe aplikimet të cilat nuk i plotësojnë kërkesat e lartë përmendura, nuk do të merret parasysh, thuhet në njoftimin e Ministrisë së Shëndetësisë. Policia ka arrestuar personin me inicialet AB 70 vjeç nga komuna e Preshevës për dyshimin e mbajtjes së një arme të mbushur me fishek
për të cilën nuk ishte leje. Kështu ka njoftuar nga administrata e policisë në Vranjë. Policia në një fshat në komunën e Preshevës gjatë kontrollimit në setrën e personit AB ka gjetë një pistolet Zastava M57 me kaliber 7.62 mm me fishek me 6 pluma pa leje për të mbajtur dhe posedim. Si pas urdrit të prokurorit të prokurorisë lartë publike në Vranjë, i dyshuari u arrestua me maksimum prej 48 orësh, pas të cilës ai do të dërgohej në prokurori me një padi penale. Pas arrestimeve që ka kryer gjatë ditës së sot me policia e Kosovës në disa pjesë të vendit dhe në pjesën veriore të Mitrovicës, Aleksandar Vučić, presidenti i Serbisë, ka urdhëruar gatishmërinë e plot luftarake të ushtrisë. Policia e Kosovës përmes një komunikate për media ka dhënë detaje tjera rreth aksionit në veri të vendit. Policia ka bërë të ditur se përveç hasjes së rezistencës së armatosur në veri të Mitrovicës, ka hasur edhe në disa bllokada të rrugëve të cilat kanë penguar qarkullimin e mjeteve zyrtare, me çrast është detyruar të përdorin mjetet e nevojshme për lirimin e rrugëve me qëllim që të vazhdimit të operacionit policor. Zëdhënësi i policisë së Kosovës Baki Kelani tha se gjatë aksionit të sotëm policore ka në hasur në rezistencë, me qëras një zyrtar i policisë është plagosur, por është jashtë rrezikut për jetë. Ka zyrtar policor të cilët janë arrestuar, ka qytetar të arrestuar dhe ajo që është me rëndësi është se operacioni policor është duke u realizuar në veri të Mitrovicës, në jug, në Drenas, Vushtri dhe lokacionet tjera, ka thënë Kelani. Nga ana tjetër, mediat nga Beogradit kanë raportuar se në pjesën veriore të Mitrovicës, rreth orës 6 të mëngjesit janë dëgjuar sirena të alarmit. Njësia Rosu ka hyrë në territorin e 4 komunave serbe në veri të Kosovës dhe Metohisë, ka njoftuar radiotelevizioni i Serbisë. Sipas të njugut, 13 serb pjesëtar të policisë së Kosovës janë arrestuar, ndërkaq që presidenti serb Aleksandar Vučić ka urdhëruar gatishmërinë e plotë luftarake të ushtrisë. Kfori ka konfirmuar se kjo është operacion i policisë së Kosovës, e cila me urdhër të prokurorisë së Prishtinës është duke u realizuar në tërë territorin e Kosovës. Gjithashtu, edhe autoritetet e Kosovës kanë pohuar se aksioni në veri të vendit është kryer në kuadër të luftës kundër krimit. Operacioni i policisë së Kosovës është zhvilluar me urdhër të prokurorisë në mbar Kosovën, jo vetëm në veri, dhe nuk është drejtuar kundër serbe, por kundër atyre që akuzohen për korrupsione dhe krime, ka thënë zëdhënësi i Kforit për Tanjuk Vincenzo Grasso. Për aksionin në veri dhe arrestimet e kryera, sot është diskutuar edhe në seancën e kuvendit të Serbisë. Sigurimi shëndetësor për punonjësit në klinikat private është bërë praktik në shumë kompani të huaja të cilat veprojnë në Serbi. Fondet private të pensionve janë ende një çështje e zgjedhjes personale të individve dhe një plan për një të ardhme të sigurt. Pothuajse 200.000 persona të punësuar në Serbi janë pagues të fondeve private personale. Sigurimi shëndetësor për punonjësit në klinikat private është bërë praktik në shumë kompani të huaja dhe në Serbi. Sidoqoftë, fondet private të pensioneve janë ende në çështje e zgjedhjes personale të individëve dhe një plan për një të ardhme më të sigurt. Pothuajse 200.000 të punësuar në Serbi janë pagues të fondeve private pensionale. Përveç pensioni që Republika e Serbisë ndan për qytetarët e moshuar, të ardhurat mujore sigurohen gjatë jetës së punës edhe përmes fondeve private të pensioneve me kompani dhe banka të ndryshme të sigurimeve. Fondet private të pensioneve sigurojnë pagesa gati 2 fish mujore për një periudhë të caktuar kohore dhe shuma e këtyre përfitimeve varet ekskluzivisht nga kursimet që ata kanë shpenzuar gjatë jetës së tyre të punës në formën e fondeve private. Një fakt veçanërisht zbutës është që pagesat nuk duhen të jenë të rregullta, por klientët kanë liri të plot kur paguajnë dhe mund të zgjedhin shumën për të paguar, e cila duhet të jetë së paku 1.000 dinar. Nga ana tjetër, nëse përdoruesi vendos në një moment se ai nuk paguan më shumë, nuk ka sanksione ligjore. Në këtë rast, paratë e paguara mbeten në llogari e klientit derisa të ketë fituar të drejtën ligjore për t'i përdorur ato.
e cila aktualisht është nga mosha 58 vjeç. Raportet nga Banka Kombëtare e Serbisë thonë se dhe çdo përdorues i 5 të shtantar i 2 ose më shumë fondeve pensionale vullnetare, ndërsa shuma mesatare fondeve të mbledhura në llogaritë fondeve të antarëve arritin në 200.000 dinar. Një punonjës i cili është 30 vjeç dhe paguan çdo muaj në një fond privat të pensionit prej 2800 dinar në muaj, për 3 dekadet e arshme mund të llogaritë në marrjen e një pensioni prej 40.000 dinar. Ai që paguan 33.600 dinar në vit, që i bie në 3 dekadat e fundit do të paguan gjithsej 1.800.000 dinar, ndërsa kur të merë pensionin privat, të gjitha pagesa që ai pagoi për 3 dekadat të plota, do të kompensohen në 2 vjet dhe 3 muaj, kurse 17 vitet e tjera dhe 9 muaj vinë si shpërblim për kursim. Para se ta mbyllim edicionin, t'ju kujtojmë edhe një herë tituj kryesor për ditën e sotme. Pritet të punësohen 400 mjek të rinë në territorin e Serbisë. Unë ju falenderoj për vëmendjen, bashkë, miru pafshim.